Problematikat e qarkullimit rrugor shpesh bëhen burim aksidente në Durrës. Për këtë, Adriane Televizion shpesh ka ngritur shqetësimin e saj në lidhje me gjendjen e rrugëve, mungesën e sinjalistikës, shkeljet e rregullave nga ana e këmbësorëve por dhe drejtuesve të automjeteve. Policia e Durrësit doli me një njoftim zyrtar lidhur me aksidentin e rëndë që ndodhi në Durrës. Sipas policisë, rreth orës 20:10 minuta në lagje me numër 13 në Durrës në aksin rrugor Plepa-Kavaj, janë përplasur 4 automjete me drejtues shtetasit me inicialet AD, GL, EM dhe EH. Si pasojë përpasjes kanë shkuar për kontroll mjekësor në Spitalin Rajonal të Durrësit 6 shtetas pa probleme për jetën, ndërsa shtetasja me inicialet GH, 61 vjeçë, është transportuar në Spitalin e Traumës në Tiranë. Grupi hetimor tashmë ka në dorë hetimet dhe po punon për sqarimin e rrethanave dhe shkaku të përplasjes së këtyre automjeteve.